Do të flasim në këtë moment për mërgatën në mjekësi, do të fokusohemi si fillim një statistike cila lidhet me vitin 2020, ku si pas këti studimi, 22% e mjekëve që janë të regjistruar në vendin ton, tashmë janë duke ushtruar profesionin e tyre në vendja Shqipërisë. Por për të kuptuar sa reale është kjo statistikë dhe sa qëndron në raport me statistika që ne kemi në vendin ton, jemi në studio me zotin Fatmir Ibrahimaj, president i Urdhrit të Mjekut. Mirëmëngjes, mirë se vjen. Mirëmëngjes. Një statistikë që mund të ketë vend për diskutim. Pa tjetër, me të drejtë, si që konstatuat dhe ju, nuk është një statistike sakt, mund ju them, sepse është vështirë ta caktosh aktualisht. Tek neve, tek Urdhri i Mjekëve, vinë regjistrohen dhe licencohen mjekët, por edhe ata mjekë që shkojnë jashtë, mbeten të regjistruar tek neve, sepse ne nuk mund t'i regjistrojmë. Prandaj, them që nuk është e sakt. Studiusit janë i referohen... Janë më shumë, po më pak? Nuk e di, besoj që janë më pak, sepse studiusit i referohen që numrit të certifikatave të sjelljes së mirë, që e marrin këta për të bërë praktikën e dokumentave që kërkohet. Por, certifikata e sjelljes së mirë meret edhe kur shkojnë për një specializim, për një kualifikim në një klinik të huaj, qoftë edhe vizitor të shkojë një mjek, nuk i japin për parse të bardhë të hyjë si mjek, pa paraqitur një certifikat të sjelljes së mirë. Është një dokument që thotë që mjeku është i regjistruar dhe licencuar në vendin e tij, nuk ka masa disiplinore ndaj tij, nuk ka detyrime administrative, kontraktuale, detyrime të tjera kështu me radhë. Pra, është një mjek që ushtron korrekt me sjellje dhe etik mjekësore në vendin e tij. Pra kjo këtë nënkupton ky dokument. Kjo jo domosdot duhet për jashtë vendit? Është një nga ato dokumenta, por nuk do të thotë që të tërë këta që marrin certifikatën e sjelljes mirë kanë ikur jashtë shtetit. Okej. Për të punuar, për të mbetur. Kemë mbajtur edhe për studim. Po, mund të shkojnë edhe për probleme të tjera, qoftë edhe për të bërë një temë doktorature apo arsye të ndryshme që kërkojnë mjek. Apo shkëmbimin e përvojave. Po, kemi një statistik apo çfarë tregojnë trendi për sa nga ata kthehen në vendin tonë? Pikrisht tu, sepse neve për shembull institucioni tim nuk merret me punësimin, nuk di ku janë ata. Neve shikojmë, studiojmë dokumentat që paraqet mjeku, pyetësorët e ndryshëm që i bëjmë, formularët që plotësojnë kështu me radhë, derisa bindemi që ai plotëson kriteret për të regjistruar dhe licencuar nga Urdhri i Mjekëve. Pastaj se ushtron në publik apo në privat apo diku tjetër, ajo është varet nga ai, nuk merremi ne me këto deri këtu është si thua detyra tonë të plot mjeku të sigurohemi që plotëson standardet profesional për të ushtruar profesionin e tij. Ti kthehemi problemit që është, do të thosha që largimi i mjekëve është një tendencë në gjithë Europën, sidomos në vendet e Europës qendrore dhe lindore. Një tendencë që edhe mjekët tanë janë përfshirë. Por lëvizin kudo mjekët, edhe tek ne, për shembull të referohemi vetëm vitit që shkaloi, janë regjistruar dhe licencuar 30 mjekë të huaj tek ne. Këta janë italian, grek, turq, deri indian, lëvizin nga të katër anët dhe vinë edhe tek neve punojnë në institucionet private. Akoma në shtet, nuk, sepse këta ka nevojë jo të tërë din Shqip, ose shumica s'din fare Shqip, dhe komunikimi është një problem duan për këthy se kështu me radhë. Por vinë, ikin, vinë, vinë po ashtu studentë shqiptarë që mbarojnë mjekësin në shtetet të tjera, vendosin të ushtrojnë profesionin në vendin e tyre. Dhe këtu prapë kemi një kontingent që ne vinë tek ne, regjistrojnë dhe licencohen. Pra kjo është një tendencë në të tëra vendet. Sidoqoftë, duke qenë një vend i vogël, është me interes që neve të na ikin sa më pak apo mos ikin fare mundësisht. Për këtë të tëra institucionet që nga neve deri edhe tek juve, duhet të punojmë që ta bëjmë punën në Shqipëri më tërheqëse, më atraktive. Për shembull, neve jo vetëm si institucion jemi përpjekur t'i afrohemi dimensionit të problemit dhe të sensibilizojmë për këtë. Unë në biseda që kam bërë dhe në televizion e kam thonë që edhe ju, mas mediat,
duhet mos t'i mshoni vetëm anëve negative, që kanë ndikuar për keq për të krijuar atë humbjen e besimit, mungesën e besimit të bluzave të bardha në publik. Sepse edhe tek ne ka arritje, që kur ja u tregojmë të huajve në kushtet që i bëjmë ne, janë befasuse për ta. Pra, edhe mjekësia ton ofron gjëra të mira, goxha, që duhet ju bëni publicitet edhe ju, t'ja u bëni të njëjtur publikut, ashtu si që ju bëni dhe anët negative, që me të drejt për të... Gjithmonë apelin e qytetarve. Zotë Ibrahima, i kanë shumë dy politika të cilat në një farë mënyre do t'i mbajnë mjekët në Shqipëri apo dhe studentët e mjekësisë. E para është ajo që diskutohet vazhdimisht, që është dhe është në praktik tashmë rritja e pagës së tyre. Një pagë kënaqshme i kthen dinjitetin këtij profesioni. Por nga ana tjetër, ajo që është diskutuar së tepër me studentët ka qenë edhe mbajtja në thonjza peng e diplomave në mënyrë që ata të ushtrojnë këtu profesionin e tyre për një kohë caktuar, dhe jo më njëherë sapo të përfundojnë, të largohen dhe të hapin kontributin e tyre në një shtet tjetër të Bashkimit Evropian. Janë këto formulat e vetme për t'i mbajtur në vend? Shkop, largimi i mjekëve është kompleks. Shumë studiusit thonë që disa thonë që mjekët shkojnë pas parave, dhe ai problemi që ngritet i pagave mund të qëndrojë. Të tjerë që janë shumica, thonë, mjekët ikin nga një vend në tjetrin, sepse kërkojnë kushte më të mira, punë dhe jetese, që ta ushtrojnë profesionin e tyre në nivelin bashkohor, në nivelin më të mirë, ose si shtetë në mjekësi lege artis, si pas kërkesave standartit profesional. Tek neve, duke i pyetur, thonë që shkojmë për një jetesë më të mirë, për paga më të mira, për mbrojtje ligjore më të mirë. Unë edhe në studion tuaj kam folur, po ju kujtohet disa vite më përpara, për ndarjen e gabimit mjekësor nga neglizhenca mjekësore që arritëm të ndryshojmë dhe ligjin për të hequr nga kodi penal mjekimin e pakujdesshëm që e ngatronte këtë problem. Po ashtu rritja e pagave që është bërë, është një lëvizje në drejtimin e duhur. Por nuk është e vetmja, sigurisht që problemi është më kompleks dhe do parë në kompleksitetin e ti. Mjekët tanë nuk kanë asikuracione profesionale. Ju keni dëgjoni dhe ju i jeni ata që i bëni për ditë që u bë ky gabim, vdiq ky person nga këto. Në fakt, këto janë gjëra që duhet zgjidhur midis asikuracioneve profesionale, gjykatave dhe ankusve që bëhen. Dhe mjekët të punojnë të qetë si ndodhet në tërë botën. Pra, rritja në karierë është një problem tjetër që tek neve akoma ka problematikat e saj. Nuk është thjesht si zgjidhja e problemit të specializimeve, por edhe mjekëve ju kërkohet edukimi i vazhdueshëm mjekësor. Dhe sigurisht, ai që kontribon, që punon më shumë, kërkon edhe një rritje në karierë në tërë. Nuk është thënë që të jesh i kësaj apo asaj partie dhe të bësh një karierë. Duhet të respektojnë më shumë meritokracia e vërtet, kriteret profesionale, që se cili ta ketë rrugën të hapur për të rritur në karierën e ti profesionale. Kompleksiteti i problemeve, po t'i shikosh, t'i të analizosh, nxjerr detyra për të gjithë, dhe përfshirja e gjithë shoqërisë do të bëj që mjekët ta konsiderojnë jo vetëm detyrim moral punën në vendin e tyre, por edhe praktikisht jetë një punë atraktive që t'i japi edhe mirëqenien, por edhe satisfaksionin. Se sigurisht i shërbesh një njeriu të vendit tënd dhe shumë më mirë se ça. Jam dakord me detyrimin moral, pa duhet të jetë detyrim ligjor, se dëgjuam kryeministrin me një prononcim që bëri buj, më thënë drejtën, nuk e di sa është miratuar si vendim, për tha se pas studimeve duhet jetë me detyrim shërbimi në vend. Dhe kjo na kujton pak një epokë tjetër, jo atë të lëvizjes lirë. E, sigurisht, këto janë probleme, besoj, kontraktuale që do të marri në raport të drejtat e njeriut me detyrimet që, si thua, që rjedhin nga ajo që i ofrohet. Shumë, është një problem që duhet parë më me detaje, nuk e
dime ullësisë. Kushton arsimi lart për studentët e mjekësisë, sepse ky ka qenë një nga diskutimet më të mëdha. Deri më tani për ata që zgjedhin të arsimojnë këtë fushë, përveç kohës zgjatjes që merr ky studim, gjithashtu një aspekt tjetër shumë i rëndësishëm janë edhe kostot, që duhet patjetër të ndihmojnë nga familjet apo të punojnë. Studimi në mjekësi kërkon jo vetëm leksione në sallë, por edhe laboratore për lëndët paraklinike, kërkon punë në spital që të kesh mentorët dhe tutorët për të drejtuar praktikat. Pra është një proces trajnimi kompleks dhe sigurisht që ka kostën e tij. Por kostot ndryshojnë nga një vend në tjetër, siç janë edhe pagesat që ndryshojnë nga një vend në tjetrin. Bëjmë tot një krahasim me rajonin për të kuptuar sa kushton një shkollë lart. Nuk kam të dhëna të tilla, por që sigurisht tek ne kushton diçka më lirë nga që mund të kushtojnë në Itali apo në Gjermani apo diku tjetër që edhe kostot e tjera janë më të larta. Por kudo theksohet që ka një kosto të lartë. Ka një kosto të lartë. Reflektimi ose përmirësimi pagave ka qenë në nivel pranueshëm? Nga ana e qeverisë apo duhet bëhet më tepër? Unë thash që sigurisht to janë lëvizje në drejtimin e duhur. Për shembull, tani rritja e fundit e specialistëve me $500 është një mas, domethënë që krijon një atmosferë të gëzueshme në bashkësinë e specialistëve që fitojnë këtë. Por duhet akoma, ka akoma punë për të bërë për mjekët e tjerë, për të gjithë, sepse po t'i referohemi pagave në rajon edhe më gjërë, jemi akoma largë atyre. Kurse çmimet janë ato që dhe, ndoshta, kjo trajtim financiar do të ndihmoj situatën për momentin të kësa krasohemi me rajonin dhe Europën, po kryesisht mjekët ata që janë shprehur se duan të largohen, largohen edhe për trajtimi që marrin nga qytetarët. Ka qenë kjo një shqetësim i shprehur dhe të kjo raporti që ata kanë edhe mungesa respektit herajerës? Edhe, pra, e thash që në fillim që është kompleks problemi, nuk është vetëm thjesht çështje pagash apo pra duhet parë në të gjitha drejtimet. Sigurisht, marrëdhëniet mjek-pacient janë shumë të rëndësishme. Unë që kam punuar disa dekada, kënaqësia ka qenë një falemderi thjesht e thënë me zëmër. Ndërsa sot është një që marrëdhëniet janë një çik më të vështira. Përmenda pak më parë krizën e besimit që ekziston midis bluzave të bardhat. Sepse në bluzat e bardha gjatë periudhës së tranzicionit ka shumë dritje. Prandaj u troqa vëmendjen edhe juve që duhet të bëni më shumë punë për të thënë krahas të këqija dhe të mirat dhe arritjet edhe sukseset e mjekëve tanë. Ju ishit vetë dëshmimtar dhe e pasjuruat heroizmin që u tregua jo vetëm vëmendjen tonë, por në gjithë botën gjatë periudës Covidit, ku vetë njerëzit i quajtën eroj një duar prokitën, sepse mjeku gjithnjë sakrifikon dhe nuk merr në konsiderat rreziqet që mund të ketë për veten e tij gjatë ofrimit të shërbimit. Kujdesish. Më fal një pyetje, çfarë gabimi kanë bërë mediat sepse e tha dy herë dhe duket sikur ka. Po, mediat ashtu siç shkojnë se po vdes një në spital dhe gjithnjë është fali i doktorit që nuk është ashtu gjithnjë. Ashtu duhet të shkojnë edhe kur bëhet një operacion i rrallë, ashtu si kur operohet apet truri pa narkoz, që është një arritje që është bërë në pak vënde. Duke taj rrallë të është trajtuar dhe në media. Po, jo vetëm, apo edhe për problemet të tjera të përditshme, që ofrojnë, që zgjidhen rastet të vështira, që këto prajnë, sepse faktikisht këto ekzistojnë, janë të mirat që dominojnë dhe edhe në një emet që vrehet dhe që ku si ku do ka dhe tek ne. Dhe zotë Ibrahimaj, për ta përmbyllur, gjithë kjo valë që është quajtur mërgata në mjekësi është në kushtet e normalës për ju? Jo. Pra është një lëvizje që është në gjashme dhe me vëndet tjera? Jo, nuk thash atë, unë thash, e për ne është shqetësim, sepse ne jemi një vëndi voglë dhe nuk kemi tepër mjekët. Por është një fenomen që na ka përfshirë dhe ne si gjithë të tjerët. Sigurisht, analiza e ti në vendin tonë do të nxjerrë ato problematikën dhe detyrat
për vendin ton, për t'i zgjidhur me idenë që krahas kësaj tendence, ne të bëjmë, të krijojmë kushte që puna në vendin ton të jetë më atraktive edhe për bluzat e bardha. E qartë. Mirë, ne ju falenderojmë për gjithë këtë optikë, për shëndrimet tuaja mbi një çështje shumë sensitive që le të shpresojmë që media do bëjë një punë më të mirë, duke transmetuar lajmet e mira. Faleminderit. Sigurisht unë nuk erdha për t'ju tërhequr vëmendjen. Jo, mund ta bëjmë patjetër, teksa ne bëjmë gjithë ditën të duhet. Mendoj që edhe për juve është një detyrë. Patjetër që po. Ju falenderojmë shumë për kohën tuaj. Faleminderit.